Tëti bën kajim e lëgjozi njëri për djetarëve, me të vërtet Allahu Gjellu wa Ala, i ka disa melek të cilët mire me ndërtimin e gjennetit. Dhe mali me të cilin ata e ndërtojnë gjennetin e Allahut, është të përmendurit e Zotit në këtë dunja. Vazhdojnë, për deri sa njeri ju e përmendën Allahun, melekët kanë mal që të ndërtojnë shtëpijat e njerëzve në gjennet. Në momenti që ne ndalemi, ndalen edhe ato. Andaj zë njëri për nesh, leta shef gjuhën e vetë, se sa e mbenda natës edhe ditës e përmendën kë, Allahun e mahtë të bareke vë ta'ala. O ju vlezër, o ju të rinë, veçanti, vallahi, jemi lodh me këto telefonë. Vazhdimisht duke qëndru pran Facebookut, pran Viberi, pran Whatsappit e kuta dion, ndale dhe vetmo pak përmende Zotin Gjellewala, thuj be la ilaha illallah, fjalë për hatër të së cilës Allahu Gjellewala ngriti qilin, e rafshoj tokën, i vendosi malet, fjalë për hatër të së cilës Allahu i ndau njëzit në besimtar dhe pa besimtar, për hatër të kse fjale unë gritë pluhur i gjihadit në rukë të Allahu subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, për deri sa kjo fjalë egziston në faqen e tokës, egziston kjo botë o ju vlezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të kumu sa'a, hatta je kune fit dunja rëgjënun je kulu Allah e Allah, nuk do ndodhën dita e gjikimit, për deri sa enden në tokë ka njërës që thonë Allah, Allah. Çka do thot kjo? Në momentin që do të humben njerëzit që e thon shahadeti la ilaha illallah, priteni ditën e gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot pak para ditës së gjykimit, Allahu te bareke ve teala do të lëshon një erë të lehtë që do të merr shpirtat e gjithë besimtarëve dhe nuk do të mbetet në tokë vetëm se njerëzit që nuk e njohin Allahun dhe mbi ata do të ndodhë dita e gjykimit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Me këtë fjalë wallahi jetojmë. Me këtë fjali, inshallah, do të vdesim. Dhe me këtë fjali, inshallah, rinjallemi para të madhit Allah, te bareke ve teala. Wallahi, o ju besimtar. Para disa ditëve, ma ka të regu njëni për gjematlive një rast, thot kur jedh njëri për të afën me të minë, njëri është këtu në këtë qitet. Dhe si ajo ka shtë shumëta, i erdi thot momenti vdekis i thash, o filan, thuj la ilaha illallah. Inshallah, shpëton. A i ma bëni nima të gjitronin të ndry programet, edhe pse vallahi nuk kishte televizor në dhëmë. O filan, thuj la ilaha illallah, tha nima të gjitronin. I vallahi, për arsi se ma të gjitron, ka jeto gjithjetës. Pejgamberi alisatu e selam nga ka të rego se njeri ju do të vdes ashtu si qka jeton, e do të rinjallet para Allah të ashtu si qka vdek. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush e ka fjallën e fundit në këtë jetë, fjallën la ilaha illallah, fundi ati është gjeneti. E të regohet në një ras njëri për djetarëve, kam dëgju në Arabi Saudite, thot një djalosh i cili ishte bëni një aksident, thot ju afrova thot rastit, thot muzika ndë punon të mbrenda në maqin, edhe i thash, o djalosh, tu i la ilaha illallah, a i veç më tha, e nar, zjarë, zjarë im të pa, o djalosh, tu i la ilaha illallah, vetë më këthejt dhe më tha, unë e di, se qka kërkush për meje, me përvolle nuk mund të tha. Unë e di, është fjallë shumë e letë, mërë për nuk ku mundësi të them, a dini pse, për arsye se ai nuk ka jetu me këtë fjallë. E të regon njëri për mjekve, po në Arabin Saudite, mjek besimtari cili një fallon, thot deri sa në një moment, një plak, ishte duke dhe në manetin e fundit, i thash, thuj la ilaha illallah. A i më thot, doktor, më shpejto, për fjallë e vërtet është, la ilaha illallah, edhe vdic. Nga se ka jetu me këtë fjallë. E ka mërë, si jetë fjallën e Zotit, fjallën la ilaha illallah. E tjetëri për djetarëve të regon, një ras për një njeri cili gjithjetës është marrë me shahu, edhe pse shahu nuk është haram, pa dishim, mirë vëkoripet për pasi, shahu, ose qdo gjë tjetër, para Zotit Gjellewala, shifni për unë përfundimin, thot i thash dikuj, thuj la ilaha illallah, a i thash shahmat, edhe vdish, dhe vërte shahmat ju më fund, e u dhe bella. Edhe vdish në këtë gjendje, lusim Allahu subhanahu wa taala të na permision gjendjen.